Mendimi i vlefshëm i qytetarit vjen tani tek ju përmes rubrikës Vox Pop. Në zemër të Kosovës, aty ku qetësia e natyrës takohet me finesën moderne. Çdo detaj është menduar me kujdes, mirë se vini në Villa Teastra, të cilat gjenden në shtras të Kaçanikut. Imagjino të zgjohesh çdo mëngjes mes qetësisë dhe elegancës. Villa Teastra në shtras ofrojnë hapësirë dritë dhe rahati pa kompromis. Me pak fjalë, këtu fillon jeta që keni ndërruar. Pushimet të paharuara ju presin këtu. Rezervoni tani Teastra e shijoni luksin që meritoni. Në kam shku, mas liberalizimit? Po, mas liberalizimit e si ka qenë pritja? Jo, s'kam qenë. Nuk kam qenë ma herët para liberalizimit, po, me vizë normalisht, mas liberalizimit jo. Pritja është fascinante, pa dilem. Ajo përvoja jone, familje dhe mikë pritja është nivelin ma të larë sa zban. Vazhdon tjetë ashtu dhe më tutje. Por nëse na presim prej tyre dhurata, çokolata, sidomos nga Zvicra, jo çfarë ju keni çu? Po të them të drejtën, ne s'po flasim individualisht. Ne mundu të qojmë atë ngrohtësinë familjare. Ajo është esenciale, ndërsa dhuratat e tyre janë veç prania tyne e rëndësishme që malli shuhet. Ndërsa çokolata gjendet këtu s'ka problem. Në konë janë 100 herë. Edhe pa viza? Edhe pa viza. Po, shumë herë dhe për para tash. Pas liberalizimit të vizave? Jo. Psa? S'kam pas në interesim. A mendon në zotri që na i dojnë ma shumë bashkëdhetarët se sa ata neva? Tash një është e dyanshme, nuk është e njanshme. Po për shembull na i presim shumë ma mirë. Respekti, kush po thotë që ma mirë. Ka thonë dikush që ata ma kesh sillen, është njerëzor, me gjithë njerëz mos sill mirë, pa marrë parasysh. Ai ton troje shqiptare, jashtë troje shqiptare. Është e përkatësi kombëtare shqiptare apo ndonjë tjetër. Mirësjellja është vlerë njerëzore. A keni udhëtu hala në Gjermani, në Zvicër, në ikon? A keni bo plana? Jo. Sa? Se na është punë.